إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تمسك بسنته واقتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Falënderimet dhe adhurimet i takojnë vetëm Allahut të madhruar. Vetëm atë falënderojmë, vetëm atij mbështetemi dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet me të drejtë përveç Allahut të madhruar. Po ashtu dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i tij i fundit tek njerëzimi, kreu misionin me të cilin e obligoj Allahu Teala, ne shpjegoj neve fenë dhe jetën dhe në alanë rrugë të drejtë të mbarë, që nëse i përmbahemi rrugës e ti, traditës e ti, sunetit e ti, nuk do të humbim asë në të botë e asë në botën tjetër. Pa që jam shira bekimet dhe lavdatët e Allahu të qofshim për këtë pejgamber, për familjen e ti, për shokët e ti dhe për të gjitha ta besimtar musliman që pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Të nderuar dhe të dashur vëllezër besimtar, njeriu në jetën e kësaj bote ballafaqohet her pas here me situata të padëshirueshme, ballafaqohet në jetën e kësaj bote me gjëra të padëshirueshme, ballafaqohet në jetën e kësaj bote edhe me ata të cilët e shqetësojnë, edhe me ata të cilët e ngacmojnë, ballafaqohet edhe me ata të cilët e sulmojnë. E pa dyshim se Allahu Teala nga mëshira e ti e pakufishme ja mundësoj besimtarit musliman që të mbrohet, që të ruhet prej sulmeve të kujdo qofshin ato, apo prej ka do që vinë ato. Dhe besimtarit musliman, nëse i zbatën dhe i përfil urnat e Kur'anit edhe të sunetit, do tjeti mbrojtën prej të gjitha sulmeve ka do që vinë ato. E pa dyshim se një sër sulmesh apo një mori nga cmimesh, vesvesesh, vinë edhe prej djallit, vinë edhe prej shejtanit të malkuar. Dhe qyshe përshkru në Allahu në Kur'an shejtanin e malkuar, thot ajo është armiku im dhe armiku juaj, andaj konsiderajeni shejtanin si armik. Pra konsiderajeni, logariteni shejtanin si armik, dhe kush e konsideron dhe logarit shejtanin si armik, sigurisht se njeriu i mençur ruhet apo mbrohet prej armikut të tij. Atëherë Allahu Teala, pasi që kalon shejtanin dhe me të sprovohemi natën edhe ditën, i kalon edhe njerëzit e mirë, edhe njerëzit e këqij, edhe me njerëzit e këqij, edhe me gjinë të këqij sprovohemi natën edhe ditën, Allahu i kalon edhe mënyrat se si të mbrohemi prej shejtanëve, se si të mbrohemi prej gjinve. Kalon mënyra, kalon shkaqe, kalon sebepe që ti marrim ato do të thët dhe ato bohen mburoj në mes nesh edhe armiqve tonë shejtanve të mallkuar. Pa dyshim se punët me të cilat ne mbrohemi prej shejtanve kuptohet,
me lejen edhe ndimin e Allahut, pastaj sebeb bëhen këto punë, janë punë të lehta, janë punë që nuk kushtojnë shumë, nuk të marrin shumë kohë, as nuk kushtojnë materialisht, as nuk duhet me u lodh fizikisht. Vetëm çka duhet me u përkatit për to shpirtnisht e pastaj e kemi shumë alet. Mos harroni të nderuar vëllezër besimtar se mbroja e parë që mbron besimtarin musliman prej armiqve të tij të jashtëm dhe të brendshëm pa fije dyshimi është bismillahi. Pra, një prej punëve që na mbron më shumëti prej armiqve tonë në radhë të parë shejtanëve dhe xhinëve është bismillahi. Andaj në të kaluarën jo të largët ka qenë tradit në popullin tonë edhe në vendin tonë që fëmit prej kur kanë fillu me fol me ja mësu bismillahin. Edhe i kanë përkatit edhe çdo punë të mirë, çdo punë të marë e kanë fillu me bismillah. Pastaj kuptohet sistemet ndërruan edhe një sistem tjetër krejt që u mundu me qërënjos, u mundu me zhduk me hjek prej zemrave dhe gjuve tona bismillahin. So që njerëzit kur thëjshin bismillah, po flasë për sistemin e kalum, u talqin ata që sishin besimtar, thë ishin, qka është kjo bismillah, qka të një mënë kjo bismillah, qka ka lidhje, si ti se une, si ti që po e thua, se une që s'po e thamë, nuk jashtë e njëjtë, asë një herë nuk ka qenë, asë nuk është e njëjtë, si kuraj që thot bismillah, edhe si kuraj që thot bismillah, si kuraj që thot bismillah shpesh, e si kuraj që thot bismillah rallë. Andaj mos harroni të ndëruar vlazen, bismillahin duhet me thonë çdo herë. Ne kemi praktik veç para ushqimit, po normal para ushqimit me thon bismillah. Edhe para pijeve me thon bismillah. Edhe para veshjes me thon bismillah. Edhe pas zhveshjes së rrobave me thon bismillah. Edhe kur dalim nga shtëpia, do të me thon bismillah. Edhe kur hyjna në banjo, do të me thon bismillah. Para se të hyjmë banjo do të thot. Edhe kur hypun makinë, edhe dojna me udhthue, me thon bismillah. Po mos me i përmend kështu një nga një se ka me 10 punë të mira, çdo herë duhet me i fillue me emrin e Allahut. Çdo herë punë të mira duhet me i fillue me emrin e Allahut. Bile, ata që janë të martuar, edhe para kontaktit intim, para marrëdhënieve intime, duhet me thon bismillah. Sigurisht se bismillahi që është i njohur popullin ton, dën kohë pak më të gjatë, po me një mesazh shkurt me përmbledh duhet me fillu bismillahin prej gjanave më të thjeshta duke shkuar te gjanat më të mëdha. Për ata pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon se besimtari edhe kur zhveshet i hjek rrobat duhet me thon bismillahin, sepse ka thon ajo që i pengon e gjenet shejtanët me pa besimtarin kur është i zhveshur. Pengesa në mes muslimanit, kur zhveshet, edhe gjinve apo shejtanve është bismillahi. Sitru ma bejnë ajun il gjinni, wa aurati beni Adem, idha wadau thjabehum, e jekulu bismillah. Pra perdja që është në mes shikimit syve të gjinve, edhe pjeze të turpshme të trupit të robve të Allahut, është bismillahi. Pra është një perde që do të thotë, me pas kujdes edhe në dhomën e fjetjes kur njeriu edhe zhvishet vetëm është apo me bashkëshortën e tij kur ti zhvesh rrobat do të më thon bismillah se është një perde që i pengon të më thon syt e aty në të këshive me të shikoj ty, sepse xhenët edhe shejtanët kënaqen duke i shikuar njerëzit. Ata na shohin neve, na nuk i shohim ata. Ata na friksohen neve e na nuk do të më friksu atyne. Po e njëjta gjë vllazën është edhe në banjo kur hyn njeri. Është mirë atë në qoshet derës, apo një pjesë tjetër dikon aty, me shkru dorën kush nuk e ka mësu përmesh, që është një dorë e lehtë, edhe e lexon 2-3 herë, 4-5 herë edhe mëson përmesh. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, perdja që është në mes të syve të gjinve, edhe pjesë të turpshme të besimtarit kur hyn ai në banjë me kry nevojat e veta, ka thonë është fjala bismillah. Për ata është mirë me mësu fëmijët me eduku me këtë edukat islame, sepse gjinët edhe shejtanët kënaqen të nejtë në banja, edhe kur zhveshen njerëzit, ata kënaqen duke i shikue, e pastaj vjen deri te keqja dhe i sulmojnë ata. Her pas herë, jo çdo herë. Për ata njerëzit e prekun nga gjinët, njerëzit e prekun nga punët e gjinëve,
janë ata që rrinë më shumë ti nëpër banjën e për WC Allahu nderoft. Ka gjysore, ka 1 orë, ka 2 orë rrinë mbyllin deri rrinë atë. E as më tepër rrinë edhe lakuriç. Bismillah nuk ka thon, andaj çka priten pasoja, do më thonë priten të këshijat me ardhë, mas një dite, dy dite, një javë apo muaj. Për ata sot shumë të rrjedhë të reja, po kanë çrregullime, edhe se shenja e çrregullimit është ndaja e tyre shumë nëpër banjë, nëpër WC apo vende të ngjashme, vende ku rrinë gjinët, vende ku rrinë shejtanët. Dhe ata kënaqen sikur njëri i keq që kënaqet të shikojë filma pornografik, edhe mshël derën, edhe rrin veç vetëm dhomë, 24 orë. Edhe ati duket se po kënaqet, kënaqet në thojza, se nuk kënaqet hiç po vuan, çashtoj gjithë shejtan kënaqen të shikue gjinin femnor apo edhe gjinin maskullore nëpër banjë kur janë ata lakurish. Po ka mundësi mos më na pa ata neve, po. Vesh do të më thonë bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubth wal-khaba'ith. Herë me kont majt, a vesh o a desh o bo çka dush, nuk mujnë me të pa. Se që kjo i pengon, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që kjo është pengesë. Që do të thot me emrin Allahut, Allahu më rujt pej të keqes edhe më rujt pej shejtanve. Me përkthyr kështu thjesht këtë do që ka praktiku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tjetra vllazë, njeriu shkon dhomën e fjetjes me fjet, me bashkëshortën e vet. Edhe është normale që duhet me fjet, edhe është pej punëve të mira, që edhe fetarisht, edhe medicinalisht preferohen, do të thonë marrëdhëniet intime, si për burrat edhe për gratë, kuptohet kur janë të martuam. Ndërsa, marrëdhëniet intime për këta që janë të pamartum, janë haram, kanë gjinohet mdhaja. Ndërsa këta që janë të martum dhe bojnë marrëdhëniet intime, kanë shpërblimet mdhaja. Andaj pra, duhet me u martu ata që i kanë kushtet, ata që i kanë mundësit, e me marrë shpërblime, jo me marrë gjinohet ruan azat. Edhe para se të fillon njeriu me bo marrëdhënie intime me bashkëshorten e vetë, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur shkon robi i Allahut në shtratin e vetë, me bashkëshorten e vetë, edhe para se të bën marrëdhënie intime, thot bismillah, Allahumma jannib na shaytana wa jannib ash-shaytana ma razaqtana. Çka ndodh me të? Nëse ky thot me emrin e Allahut, o Allahu im, largoje shejtanin prej nesh, edhe largoje shejtanin prej atij fëmijut që po na jep rrezik apo që po na furnizon me të, sepse mas marrëdhënieve ka mundësi me të bashkëshortja është atë zonë. Nëse e thot këto çka ndodh, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nëse ka caktuar Allahu me me që e non shtatë zonë atë natë, atëherë nuk e dëmton shejtani atë fmi asnjëherë. Pra nuk mundet me deviju me qitë për rrugës Zotit. Edhe këtë do nuk është marrë me marrë me shku dhe me lanë aty të koka. Para se me ra me fit, ele, zën, elen, edhe kryet më abeti. A për shifni bismillah, do me thonë me emrin e Allahut, do me thonë i mështetësh Allahut, ja dërzën qështjen tonë Allahut me të rujtë. Me qitë bismillah që është kaqë thjesht me thonë, edhe kaqë letë Allahut po të ruën, kur je lakurish në dhomë, kur je lakurish i zhveshën në banjë, edhe kur je në kontaktet intime. Andaj besimtari musliman duhet jeti kujdeshëm, edhe ti respekton këto udhëzime, dhe ti merë ti vendos njëtën edhe këto mburoja që të mbrohet prej shejtanve dhe prej gjinve. Puna e dytë që na mbron prej armiqve tonë edhe armiqve të Zotit është që besimtari të thotë sa më shpesh e'udhu billahi minash shaytanir rajim. Edhe këtë më thon sa më shpesh besimtari musliman. E'udhu billahi minash shaytanir rajim është istiadhe, kështu në gjuhën arabe, ndërsa në gjuhën shqipe është me i kërkuar mbrojtje, me i kërkuar ndihmë Allahut nga shejtani mallkum. Pra me ju mbështet Allahut që me të mbrojt Allahu, me i kërku ndim që me të dhonë ndim Allahu, karshi kujt, karshi shejtanit mallkum. Për ata vëllezër, çdo herë njeriu duhet me i kërku mbrojtje Allahut, e sidomos ata që s'janë mirë me sabër. Ata që s'janë mirë me sabër, zakonisht njerëzit e ligë, do të thonë, janë të pasabër. Zakonisht, marrën mend, e di që pak ju dham, kjo po njerëz do të thonë të ligë, që janë këta janë të pasabër. Njerëz të ligë janë këta që eksplodojnë, njerëz të ligë janë këta që shojnë, ka do më thonë që islamin e kanë veç me emën. Njerëz të pa edukat, pa kultur familjare, pa kultur islame, pa kultur shkolle, pa kultur xhamie, janë këta që shojnë. E fatkeqësisht mesin e muslimanëve ka të tillë shumë, Allah na ruaj prej tyre, one distancona nëse këtu në xhamatin ton ka të tillë, ata që në xhamati jemi, ata janë fatkeqësi e xhamisë. Njëri me eksploduje,
njëri me shah, njëri me re, njëri me kërcnu, njëri me shantazhue, njëri me i boharamet, është e dhimshme. Po të ka rokë shejtani i mallkum, edhe për i rokë donë, për i shaf. E dini pse, se jenë shoshnu me shejtani një 5-60 vjetë. Tash kur i ka bot 60 vjetë, shejtani është shok i ngushtë, se lëshan, dhe të ku po shkan, mos um lemu, mos um tradhta. Edhe ky vetë që me donë, audhu bilajmin e shejtan, rajim, ky shan me nam. Ky fol fjallë në dyta. Ky bën sjellje arrogante si të mangupave. Edhe musliman, edhe mangup, edhe lahper nuk shkan. Je thënë gjamin, je thënë derin, je shon nanën, je shon babën, je shon fmin, po fmiun e ka me shaj, nuk lejohet. Po djali jem, qika jem, oj, jo, tja, po ti nuk lejohet më shprej flesht ashtu. Andaj keni kujdes, pas të në vetën, mos i shani nanat e dekta, se dikush pe shon nanën e vetë për zdekti, e dikush e shon babën e vetë për zdekti, ja shon vorin. Dhe dikush që shka mundësi me shanë nanën e babën. Se pejgamberit a.s. i than shokët e vetë, kur i than mos i shani i prindë të juj, i than oj dërgumi Allahot, po kush i shanë prindë të vetë? Ska njëri që i shanë. Tha po, tha, e shanë nanën e huj, tha e ke shanë nanën tane, ja shanë dikujt babën e ke shanë babën tanë. Të na ka plët kështu. Plët që i qoj selam e nanës për zdekte dhe babës. Po mos me nani qenë gjemat këtë regullë, mos me nani qenë këtë derseve. Këta janë musliman si përfaqësor që si shku me detit, veç vlojnë, op, do sfida edhe me një herë e vrenë. Për ata, duhet vlazen e kemi përsërit. Këtë fe me marë që që kanë marë të partë tonë, me marë prej ulemave, prej hoxhollarve, me marë prej gjamijave, jo prej rjetëve sociale. E jo prej të li farë njëri që sështë i përgaditën për veti, e lemo me mësu dikon tjetër. Andaj këtheju një derseve, këtheju një librave, mësejë një fejnë që shdojt. Por nëse dikush ende ka elemente shaja të ignorancës gjahiljetit, se për para ka qenë njëri kafeve, njëri rakis, njëri femnave, njëri kumores, njëri renes, i zinase, i tërët këshijave. Po ta shka dole let punën me vetë vetë në vetë. Amo ja njëri një vjetë mu falë hala, do me thonë me shku për në vetë këshija. Një vjetë a dy mu falë hala me rajtë, një vjetë a dy mu falë hala me sha. Këta do me thonë namazin që për e bojnë e kanë jo lezet, po kiamet e kanë. Ta e kanë, do me thonë, një vujtje, jënë të hjek me namazin e vetë. Kishë me antë i kushë që shmore ka mundësi, po ka shumë bile pe i këtyne njerëzë. Që nuk nashet me namaz, po hjek me namaz. Edhe mas një kohë, lodhen edhe me namaz dhe lonë edhe namazin krejtë. E keni vrejtë, sunetet ja ka njësë të ashtë të rritë me lonë, si e në lodhë, se kanë venu me shku për një vjetë, a për 6 mujnë gjenet, me marë biletin, me hinë stadion, me këshu i lojnë fitori, adhe u krymë, ja, nuk shumë kështu. Jo, bilete e gjenetit e ka kostën e madhe, duhet gjatë, nuk është një orë e gjysi një ndeshe futbolë, ka daldale, teri ta mërë shpirti me lepe i vdekis. Andaj, ku shedon gjenetin, duhet me investu pak për me fitur shumë. Dhe qka, duhet me punu njeri me vetë vetën. Sa ma shpesh këta që je nervoz, sa ma shpesh këta që kanë probleme me shejtonin, me thonë, e udhu billahi mine shejtoni rëgjim, sa ma shpesh, sa ma shpesh. Po edhe kur të letësh kuran me thonë, e udhu billahi mine shejtoni rëgjim, po edhe kur të shifsh andrët këshia, po edhe kur kish probleme, halë brenga, po edhe kur kish vezvese, pëshpëritje, thuj e udhu billahi mine shejtoni rëgjim. Allahu Teala në kuran thëtë, wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'idh billah innahu samiun alim. Nëse të godet shejtani me ndonjë vesvese, nëse të shqetëson shejtani me ndonjë pashpëritje, kërkon ndihmë tek Allahu që të ruan ty nga shejtani mallkuar. Vërtet Allahu është ai që dëgjon çdo sen, vërtet Allahu e din çdo sen çka ndodh. Tjetra prej mburojave që na mbron nga shejtanët dhe gjinët që na sulmojnë është me ndajt me abdes non-stop. Non-stop me ndajt me abdes. Si të shohësh me marr abdes. Kur të falesh me marr abdes. Kur të dilsh për shtëpi me marr abdes. Kur të kthehesh me marr abdes. Kuptohet kur të prish abdesin. Kur të lexosh libra me abdes, kur të lexosh Kur'an gjithsesi me abdes. Edhe kur të bish me fjetë, merë abdes, fale vitrin, edhe bir me fjetë, me namaz edhe me abdes, se nashtë edhe runa zëtë zënë deka, nashtë që ajo namazit i funit, nashtë është nate e funit e shkat me abdes. Po edhe kur të bini me fjetë, lazen, në redhe që të porosi, regullone pak trupin e juvë, pastane pak mrena, si valaj po kapi i koleve, po kalzojnë kur pelan gjenazën, ku ku nana jem, kërkun i regullum heq, i pa pastem trup. Na u mëtu me do parfime të qitë mrena, fali jashtë, ndërsa mrena nuk po jemi në regull. Andaj, bënë në plan, kur të bishme fitë, gjdo natë,
që qatë nën këmish që e kjenë trup, qatë pijame ka me ta hjek hoxha. A në fakt do të me ta hjek familja, se familjarët e lajnë familjarin, po të nasë po e lajnë, kush pe lanë hoxha. Andaj bën e plan, qato pijama, qato teshat e brendshme ka me ta hjek hoxha. Qatë trup që e kjenë aty, ka mundësi ta shef hoxha. Bile kitë pjesën prej kërthiz e nalt, edhe prej gjyve poshtë e shetë gjithësysh. Pa dha ty mrena, do të me mbulua vretin e me pastruhe me dorë, me dorëza. Andaj pastra në pak nënsjetula, pastra në ka organet gjenitale. Këshën e pak trupin që shekini, këshën i robat pak që shekini, se ka mundësi nuk i hjek vetë hiq, po të hjek dikush tjetër. Andaj pra, besimtarit do të me nejti pastër. Pastaj këta që jenë të martum. Këta munden me konë disa rastë dhe të pa pastër, me konë gjunub. Mas mardhonjeve intime, këtyne do me thonë, jo, ipet një emër njëri gjunub, njëri do më thënë i papastër. Por më boj pastër kë, do të me hi më la, me shti ujt në goj, edhe me bo gargara, me shti në hund, derisa djegun hund, edhe me la organin gjenital, edhe me fillu si kur abdesin, pastaj me la krejt trupin, me u pastru prej gjunub lakut. A ma mirë me u pastru me një herë, a ma mirë me nejtë të i para sabaj, apo të i para dreke. Mas mirë me u pastru me një herë o vlazën se kur i e gjunub, kur je gjënëp, ka mundësi mos me qeni mbrojtën si duhet. Edhe pse të regon Aisha radhiallahu anha, thot pejgamber alayhi salatu vesselam, pas mardhonjeve zakonisht pastrohej, zakonisht, po kishte rastet ralla kur nuk pastrohej, po shka bënte, merte abdes, edhe binte me fit, pastaj i zgjoj, pastrohej dhe dilte me fa namazin. Por mas mire është me u pastruhe, mas mire është me u pastru me nejti pastër, se mërët edhe me të zonë deka e shkani pa pastër, andaj për me urujt, me qenë ma i sigurt, me u pastru, dhe me thonë mas gjënoblakut, mas pa pastërtis. Tjetër, prej mbrojtësve që në mbronë me lejnë, ndimën Allah të është ledzimi surës El Bekare. Nuk po në la shumë këtu, sepse pjesat dërmuse gjematit, po flasë për venin to, nuk din ende me ledzu Kur'an. Po kush din me ledzu Kur'an, leta ledzën pakten me mujt, brenda 24 orve një herë Kur'ani, se natë shtëpi që lexohet Kur'ani, shejtani nuk mund të mendej. Natë shtëpi që lexohet Kur'ani, nuk afrohet shejtani mallkum. Ik prej asaj shtëpie, nuk ka vend. Natë shtëpi që lexohet surja El Bekare, aty ka bereqete të mëdha, sepse kjo sure ka shumë mesazhe, duke filluar prej fillimit e deri në përmbyllje, sepse është edhe surja më madhështore, edhe është surja më e gjatë në Kur'anin fisnik. Elusim Allahun Teala që të na fal neve, që të na ndihmon neve dhe që të na mbron, të na ruan neve prej armiqve ton, duke filluar prej shejtanëve, prej xhinëve dhe prej njerëzve të këqij. Allahu na ndihmoft, Allahu na ruajt, Allahu na udhëzoft, edhe në vene të mira e me njerëz të mirë Allahu na bashkoft, nga njerëzit e këqij dhe venet e këqija Allahu na ruajt dhe na largoft. E qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله حمد الكاملين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الخلق والأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Prej mbrojtësve të tjerë me lejen edhe ndihmën e Allahut që na ruan prej shejtanëve të mallkuar është një ajet kuranor, ajeti më madhështor, ajeti më domethënës në Kur'an, që është ajeti Kursis, ajetul Kursi. Djetët i kanë thonë të spidova. Nuk ka ajet ma domethans edhe ma madhështor në Kur'an se sa ajeti Kursis, ajetul Kursi. Dhe ajetul Kursi është një mbrojtës prej mbrojtësve kryesor që mbron besimtarin musliman, në qoftë se ai e lexon ajetul Kursin. E në veçanti, në qoftë se e lexon para se të bjen me fjet. Në momentin që e lexon edhe bjen me fjet, Allahu e mbron deri sa të zgjohet. Të natën është në mbrojtjen e Allahut. Nëse e lexon kur të zgjohet mëngjes, deri të bjen me fjet, Allahu e mbron. Po e përmendni një shembull, se është shumë shembull i freskët. Është taze, edhe pse ka ndodhur herët, po na duhet me ditë se si vetë shejtani i mallkuar ka treguar se çka e largon ato prej neve. E Buhureira radhiyallahu anhu tregon, thëtë në caktoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me rujt zekatin e muslimanve, me rujt zekatin e muslimanve. Aty kish hurme, aty kish rushterun, kish gjona ushqimore, thëtë e buhorera, unë e mora përgjecin për me rujt zekatin. Edhe në natën e por, duke rujt zekatin, për një dhe me thonë një shushurim diçka, edhe po vjen dikush, edhe shkova kër e pashtu marë aty ushqim, i tha shka po banë,
O, tham falë, bre, tha se kam familje, kam gru, kam fmi, jam i varfun, për ushqime kam. Tha ja fala, shkoj. Kur u zgjova nesër, më tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, o, Ebu Hurere, çka thaj musafiri që tërë natën prom? Tha i dërgu me Allahut në i varfun, tha. Kish nevoj, tha, për ushqim, për gjona ushqimore, tha, e fala, shkoj. Tha, ki kujdes se kam e tarë prap. Natën e dytë prap o vjenaj. Prap e zune Ebu Hurere. Prap i thatë njëjtat fjalë. Prap i thatë njëjtat fjalë. Tha, one, tha, jam i varfun, familja, kushtet e këqia, jam marrë me marrë gjona ushqimore. Ebu Hurere, tha, mosu këthe motha se qajt e pejgamberi a.s. Tha, ja, mosu më që, tha, se ma nuk këthena. Ja, dha fjallin. Kur u zhu nesër Ebu Hurere, pejgamberi a.s. I tha, o, Ebu Hurere, që shkallove pro me atë mësafirin që të erdhë. Tha, i dërgu me Allah, prap, tha, i shkohën që i njëti, tha, njëti atë fjallin, tha. Tha, dhe elshova, tha, kjeku i desh, tha, se prap ka me u këthyje. Kur u këthy natën e tret, Perun Ebu Hurere, prap erdh i njëti për me rushimin Ebu Hurere e zuni edhe i tha tashta nuk po ta fali. Tha falma, tha ja hisë po ta fali, tha kom e qute pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. I tha mësum që te pejgamberi alaihi salatu wasallam, se tha kom e të kalzu diçka që nëse e praktikan, Allahu kom e të mbrojt ty prej shejtanve, kom e të mbrojt prej neve. Edhe tha, lexoj dhe ajetul kursin, sepse ai që e lexon ajetul kursin nuk munden me prek, nuk munden me sulmu shejtan. Edhe Ebu Hurere e lëshoj, i kalzoj të nesër në pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, sadaka fa huwa al-kadhub, vërtetën e ka thonë ai rënacaku. Tha Ebu Hurere, ditë tha kush kaj? Tha jo, tha ai është shejtani, ai është shejtani. Do me thonë edhe ajetul kursin lazem sane, nuk bën me utut se shumë kush po atën e pata me mësu, po shumë i madhë. Jo, jo, është ma pak se një gjysëm fletë, dhe me thonë ne treta fletës Kur'anit. Edhe e mësën një rivë dhe pastaj të njëtën e praktikon, inshallah Allahu na mundëson neve dhe juve me jetue me fjalët e Allahut, me jetu me mësimet e Kur'anit, me jetu me mësimet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Allahu na ruajt prej të këqive dhe punëve të tyre, Allahu na ruajt prej keqbërzve dhe punëve të tyre, dhe Allahu na bashkof me të mirët, dhe na mundsoft edhe neve me qenë prej të mirve dhe me bo mirë njetën e kësaj bote në mënyrë që të ruemi prej të këqijave duke punu punë të mira dhe me qenë prej atyre të cilët kur le takojnë Allahun Teala e takojnë pa mëkate, pa gjunahe të mëdha. Allahu na falë neve, Allahu i falë prindrit ton, Allahu i falë mësuesit ton, dietarët ton, edhe të gjithë ata që na mësojnë, na këshillojnë në punë të mira dhe të mbarë. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa barik 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. 'Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة يرحمكم الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله.